Strategjia e 14 maj duket se po jep benefitet e duhura për Ilir Metën. Ai hyri në zgjedhje bashkë me Sali Berishën, por votat e demokratëve shkuan për të dhe duket se tani si Berisha ashtu dhe Lulzim Basha do të vojnë pasojat. Komisioni i ankesave dhe sanksioneve në KQZ ka lënë në fuqi vendimin e Ilirian Celibashit, i cili e shpalli partinë Lirisë Forcë të Parë të Opozitës. Pak ditë më parë i ndau anëtarët e KZAZ-s në Kukës, ku dhe do të mbahen zgjedhjet e pjesëshme lokale. Sipas tij, duke u bazuar te zgjedhjet e 14 majit, Partia e Lirisë rezulton me më shumë vota dhe ajo është partia që meriton dy komisionerë, ndërsa Partia Demokratike do të ketë vetëm një. Sipas kodit zgjedhor, 7 anëtarët e KZAZ-s ndahen në këtë formë: 2 i merr partia më e madhe në majorancë dhe 2 partia më e madhe në opozitë. Më pas, nga një partitë e dyta më të mëdha në majorancë dhe në opozitë, dhe anëtari i fundit ndahet me short. Në Kukës 3 mori PS si forcë vetme në majorancë, ndërsa duket se tani kemi një betejë mes Partisë së Lirisë dhe Partisë Demokratike. Më 14 maj Meta nuk doli me kandidatët për kryetar bashkie, por vendosi të hynte si koalicioni ku u strehua Berisha. Mbështetësit e këtij fundit votuan bashkëfitojmë, por votat duket se tani janë benefite për Partinë e Lirisë, e cila edhe në zgjedhjet e ardhshme lokale do të ketë më shumë numërues komisioner dhe anëtar të KZAZ-s, pasi në aspektin lokal rezulton partia më e madhe e opozitës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.